Mbi 600 vende pune janë ofruar sot nga 47 kompani pjesëmarrëse të panajirit të punës në Oferizaj, në një aktivitet që i takon ofertën dhe kërkesën e tregut për punë. Në edicionin e tretë me radhë që u mbajtën në hapësirat e palestrës së shkollës të Fikçanga, u pan kompani të një spektri të gjerë veprimtarish si ato të telekomunikacionit, sistemit bankar, kompani sigurimesh, transporti, prodhuese e të tjera. Ato sot ishin në pritje të aplikantëve për punë. Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale Skënder Reçica në hapje të panajirit tha se shkalla e papunësisë në vend është alarmante, prandaj panajiri i punës është një përpjekje për të rritur punësimin e të rinjëve. Po kjo është një mundësi e mirë për gjithë 33-at, për gjithë ato të papunë të regionit Ferizajit, që të kenë kontakte më proafër me punëdhënësit, kanë mundësi të shohin mundësitë që punëdhënësit në këtë region afrojnë për punëkërkuesit. Natyrisht ne si ministrimi të përkushtuar që shkalla e papunësisë vend të ndryshon nga ajo që është tani. Mendoj që shkalla e papunësisë në vend është një alarm që duhet të na bregojë gjithëve dhe ne si qeveri përkatësisht si ministrimi të përkushtuar me angazhimin maksimal që të ndryshojmë këtë gjendje që kemi papunësisë. Dhe për këtë po përpiqemi që të gjithë sektorit publik e privat të ofrojmë kuadra që ata ka nevojë, që për tregu ka nevojë. Dhe unë shpesh e thëmë që qëllësi papunësisë në vend është përgatitja kuadra mbi bazën nevojë të tregu të punës. Koordinatori i zhvillimit ekonomik në komunën e Ferizajt dhe drejtori i zhvillimit thanë se komuna është e përkushtuar që të zbutet shkalla e papunësisë. Edhe komuna e Ferizajt është bërë përpjekje maksimale për të zbutur këtë papunësi, sepse në platformën e saj qeverisë, qeveria komunale kryesuar nga zoti Agim Aliu, tashmë ka krijuar fondin e punësimit përmes dy projekteve kapitale në katër buxhetit saj dhe tashmë veç ka filluar jetësimi i këtij fondi apo jetësimi i këtyre projekteve kapitale. Unë po besoj që këtu këtë panajer janë takuar bizneset dhe punëkërkuesit ku bizneset mund të përfitojnë nga ky panajer që të gjejë një punëtor profesional dhe mungojt në këtë drejtim. Dhe gjithë ata të rinjtë të cilët nuk e kanë gjetur vendin në një vend pune dhe kjo është një mundësi e mirë që ata të rinjtë të gjejnë një vend pune në këtë panajer. Përfaqësues të gizit të gjerman, të cilët janë pjesë e këtij organizimi, thanë se kështu më së shumti përfitojnë punëkërkuesit, të cilët përveç se do të sigurojnë një vend pune, ata dhe do të trajnohen për 6 muaj nga gizi. Për bizneset është një mundësi e mirë që të gjejnë punëtor të kualifikuar, ndërsa për të rinjët është një mundësi e mirë që të shohin veten se a mund të gjejnë një vend pune këtu në panajër, apo të nuhasin pak përvojën e tyre, se çka do të bëjnë në të ardhmen. Punëkërkuesit këtu mund të gjejnë vendin e punës dhe nëse e gjejnë, mund të aplikojnë edhe për praktikën në punë që do të financohet për 6 muaj dhe qysh sot mund të aplikoni për praktikë tek zyra e punësimit. Ofruesit e vendeve të lira të punës dhe disa punëkërkues thanë se ky panajër krijon efekte pozitive për të dyja palët. Mirosi sot ka dalë në kërkim të punëtorëve. Kemi shpallë vetëm dje 6 vende të lira të punës, ku mundohemi që të jemi pjesë e këtij organizimi dhe nga këtu të sigurojmë fuqi të re punëtore. Fuqia e re punëtore ose pozicionet e hapura në Miros vijnë nga teknologu ose teknologi ushqimit, punëtor ndihmës në linjat e prodhimit, asistente marketingut, shitës ambulantiv, merchandiser. Këto janë pozitat kryesore të cilat ne kemi hapë edhe po kërkojmë punëtor. Mirosi ka plane zhvillimit, ka kontrata të reja për eksport, prandaj kemi nevojë të arrisim kapacitetin e prodhimit duke rritë edhe numrin e punëtorëve. Edhe me tali, si zakonisht dhe shlije që ne kërkojmë gjithmonë punëtorë dhe kemi nevojë, kërkesa jo në gjithmonë të punëtorë profesional, saldus, inxinierat prodhimit dhe me tali. Të cilët janë me përvojë të punë. Sa punëtorë ne jemi të kërku për momentin, dikun pa mundësi që edhe 50 punëtorë më në viti të punësojë. Mundësi e mirë dhe panajiri punës edhe kompania për shumë Mirosi që ka ofru pozitën e të kërmënohu të shimit. Po, te jenë kërkem të punës? Po, në planisht, po, kërkem të punës. Nuk jemi punësume, sa i kom përfundu në studimet, që kanë si ofertë shumë e mirë.
Sa ku je jeni këtë? Jom talan që 4 muaj, që jem duke për punë, nuk kom arrit me gjetë, kështu që kërë këmë dëgju që është muaj panajeri punës, edhe e pashë shumë si mirë më ardhë dhe mi po që janë të ofru kompanit edhe qëfar më jone me përfitu për këtë vërë. Panajeri punës qëndroi hapur gjatë tërë ditës, ndërsa krahasuar me edicionet e kaluara, oferta e bizneseve ferizajase për vendet e lira të punës si vjet ishte më e madhe.